Prokuroria e posaçme SPAK ka refuzuar kërkesën e misionit monitorues të Kongresit të Autoriteteve Lokale të Këshillit të Evropës për të takuar me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj. Misioni KS vizitoi Shqipërinë në datat 17-19 nëntor dhe kishte kërkuar një takim me Veliaj në ambientet e IEVP-s Durrës, ku ai mbahet në parabugim prej shkurtit 2025 për t'u njohur me situatën e tij. Nga ana tjetër, gjatë qëndrimit 2 ditor në Tiranë, misioni monitorues zhvilloi disa takime me institucionet shqiptare dhe u prit edhe nga Avokati i Popullit dhe Gjykata Kushtetuese e Shqipërisë. Që takimit me Gjykatën Kushtetuese, sipas njoftimit për media, u diskutua gjërësisht në lidhje me kuadrin ligjor shqiptar për sa i përket qeverisjes dhe autonomisë vendore, si edhe rasteve kur është vënë në lëvizje Gjykata Kushtetuese, të cilat kanë pasur kryesisht si objekt shqyrtimi zgjidhjen e konfliktit kompetencave midis organeve të qeverisjes qendrore dhe asaj vendore, kontrollin e kushtetueshmërisë, ligjeve si dhe ankimet individuale në raste të shkarkimit nga detyrat të kryetarëve të bashkive dhe komunave, siç ishte edhe rasti i shkarkimit të kryebashkiakut Veliaj.